Mirëmëngjes edhe një herë. Po pyesja Klodi që ti merrja një mendim për çiftin Sara dhe Bardhi, po Klodi nuk e shif ka Big Brother. Pse se shef Klod? S'ka kohë. S'ka kohë. Normal. Rri gjithë ditën me mua të dalësh ta kosh në anjonën ti pastaj, do rrish me të pa Big Brother. Nëse Klodi nuk e shef Big Brother, por me çfarë në Instagram nuk besonin të çifti Sara dhe Bardhi. Ndërsa unë u emocionova shumë, u mbushët sytë me lot. Pasaj qava prap kur Lediona i la telefonatën Ilnisës. Pasaj nuk e di, nuk jam as para ciklit. Tani ose mu ma fusin kollaj këta, ose pse vetëm mu nuk jam skeptike. Pse kuptoj. Nezi u kam folur për Saiton. Saiton është një lazer që ndoshta prandaj emocionohem se duke qenë shumë e bukur dhe rahat.